teksa ne jemi bashkë në këtë konferencë për shtyp vetëm pak momente më parë, gjykata ka vendosur arrest shtëpie për paraardhësin tuaj. A është kjo një fitore politike e Partisë Socialiste, pasi nëse kthehemi pas në kohë, kanë qenë dy prej eksponentët më të rëndësishëm të partisë tuaj, Erjon Braçe dhe Taulan Balla, të cilët nuk kanë hequr asnjë moment dorë nga çuarja përpara drejtësisë të aferës së kompleksit partizani për të cilën është nën hetim? Zoti Berisha, faleminderit. Kur nuk është fitore një partie arrestimi i dikujt të cilës do parti? Kur? Kjo është në parim. Partit fitojnë zjedhje për të quar për para vëndin. Dhe partit nuk janë organizata luftarake që funksionojnë për të eliminuar kundështarët në një mënyrë ose në një tjetër. Kështu që nuk e shoh absolutisht këtë në asnjë formë si një fitore të Partisë Socialiste, apo edhe si një fitore të Erjonit apo Taulantit, që kanë bërë me këngulje